Ditë më parë, Kryeministri Isa Mustafa deklaroi se brenda 2 muajve pret që të nënshkruhet marrëveshja për stabilizim asocim, por ky afat kohor del të jetë i pamundur, thot kryetarja e Komisionit për Integrim Evropian Teuta Saçia, sepse nuk varet nga institucionet vendese. E dim që disa prej shteteve presin edhe që të kenë zgjedhjet dhe kam frikën që ato mund të ndikojnë në shtyerjen. Prandaj ajo çka është prit prej Kryeministrit Mustafa dhe prej qeverisë Mustafa, ato janë realizuar. Tash jemi në pritje të rezultateve të cilat nuk varen më prej nesh, por varen prej tjerëve. Skepticizëm sa që ja shfaqi edhe sa i takon asaj se a do ta marrë Kosova rekomandimin për liberalizim të vizave në fund të dhjetorit të këtij viti. Mendoj që Kosova ka dhe një kontribut bukur pozitiv dhe e di që prej bashkimit evropian e sidomos duhet të theksoj prej Gjermanis, kemi raport të mirë prej tyre dhe pres që puna e mirë e Kosovës do të shpërblehet edhe me në procesin e integrimit evropian. Saksisht nuk mund të them, nuk dëshiroj të caktoj datë apo muaj apo orë kur do të bëhet ajo, po e rëndësishme është që ne t'i kryejmë punët të cilat priten prej nesh dhe besoj që rezultati nuk duhet të mungon. Në mbledhjen e Komisionit për Integrim Evropiane, deputeti PTK-s Gjavit Haliti tha se po thuhet që Kosova i ka plotësuar kushtet për liberalizimin e vizave, por sipas tij, nëse do t'i plotësonin kushtet, atëherë BE-ja do t'a luste Kosovën që t'i bashkoj BE-s. Po besoj që ne duhet t'i kryejmë detyrat tona me qëllim që mos i lusim, po na ofrojnë vendin që e meritojmë. Nën kryetari i kuvendit Haliti bëri thirrje të ftohet ministri Hyseni për të raportuar për ngjarjet në Kumanov, ku mbetën të vrarë 9 shtetas të Kosovës në luftimet me policinë maqedonase. Së pari për Maqedoni, ngjarjet në Maqedoni, dhe disa çështje me të cilat ne po përballemi në vazhdimësi. Shqetësim shprehu edhe deputeti vetëvendosjes Ilir Deda, por për një çështje tjetër, atë të gjuhës që po përdorin udhëhecit e partive politike në vend, madje ai bëri fajtore edhe lëvizjen prej nga vjen. Unë e shoh si triumf të Serbisë partitë politike shqiptare të binë apo të binë në nivelin çfarë kanë ra, që qeveria të përdorë mekanizma cilat apo polici në mënyrë që nuk lejohet që të përdoret në një shtet demokratik dhe që subjekti cilit i takoj unë të tentoj me dhunë të hek grillat nga qeveria. Kjo nuk është situatë normale. Për këtë deklaratë, Deda i gjatë ditës reagoi nën kryetari vetëvendosjes Driton Qaushi, duke thënë se deputeti Ilir Deda me deklaratat e sotme nuk e përfaqëson mendimin e kësaj lëvizjeje dhe se as të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje.